Është i njohur fakti se ulinjt prodhimin nuk e kanë të njëjtë çdo vit. E ky si vjetmi është prej atyre viteve, kur ulinjt nuk kanë prodhuar sasinë e duhur. Si shkak kryesor, fermerët sjellin mungesën e reshjeve të shiut. Si vjet prodhimi ulinjt është i pakt, megjithatë ka patur edhe punë në fabrika, edhe grumbullimin në një kohësisht, ne po vazhdojmë grumbullojmë, trektojmë edhe kokën, po më shumë da përpunohet në fabrikë. Prodhimi ulinjt është pak 30% në asasie virni është si vjet. Do të thotë që 70% më pak. Prej gati 2 javësh, fermerët kanë nisur vjerjen dhe grumbullimin e ulirit në fabrikat përpunuese. Vetëm në një fabrik të zonës së Cakranit përpunohen deri në 200 kuintal ulinj në ditë. Përpunimi ditor vete rreth 150 kuintal deri 200 kuintal në ditë. Sasia e pakët e ulinjve ka ndikuar me njëherë tek çmimi i tregtimit të tij dhe çmimi vajt ulirit. Ato po shiten me pothuajse dy fishin e çmimit të një viti më parë. E kjo ka dy anët e medaljes. Fermerët janë të kënaqur, por konsumatorët jo. Po dobët janë çik, po kanë çik pazar më ndryshe si vjet. Po dihet atësh se çato bën fabrikat me 8000 lekë, me 9000 lekë sipas. Çmimi i ullirit është shumë i mirë tani për momentin. Frantoi, Nisioti dhe Margariti dhe Koroneli janë 1000 lekë. Kalinjoti është 1300 çmimi për momentin. Në krahasim me vitin e kaluar, ulliri ka dyfishuar çmimin. Fermerët janë shumë të kënaqur me sa shumë neve, kanë përfitime të mëdha edhe ulliri do t'i shërbejnë atje ku duhet. Çmimi vajt ullirit me kostën që del sot, del të 8000 lekë. Vetëm në zonën e Cakranit në Fier, numërohen mbi 450.000 rënjullinj, e kjo kultur mban peshën më të madhe në ekonomin familjare në këtë zonë.